Mësoj mi, jemi përsëri së bashku, tani jemi rikthyer me mysafire në studio. Sot i kemi rezervuar minuta të për një këngëtar, mund të themi që është grup, po është Zain Anderan Miloti nga Etnan. Mirë se erdhe Milot. Përshëndetje, jam si gjejmë. Atëherë do promovojmë videoklipin e tyre më të ri, Milion. Çka milionat? Ai bot bile, mas kësaj kënge. Miljoa zë shka prej një spilekve të anej. Album është tashën perspektivën e Kongës është njeri ka nevojnë plët probleme me zhjith në përmjet lekve, jo krejt që buon zhjithje për me të lekve, po është një farloj teme interesant që na kemi qitë në Kongë edhe që njerëzve ka fëllu me përqy prej kohës kër është dalë. Edhe shumë komendu të njëra kem pas prej rasteve të ndryshme, njerëzve të ndryshme, gjenerata ndryshme, që është një diçka që mu më bën mirë më një, dhe dhe për gjenerata të treja, për gjenerata të formë të mesme, po gjenerata të djetra që për do kërë interesant që e perspektiva që është me i bo milionat dhe që është s'ki nevoj me album pa dhe se jem smut me molla, ose me naj diçka fruta, Vërënica. Po vjen me më pa me zarf, tash po dhije që edhe shumë sane kanë ndryshu, tash kejtë sa dhe përshme me zarf, edhe ndash me e këto ka të një një po të një pala si e raste ku të një anisi më smu ma shpesh. Po jo, faktikisht është një var një var ideje ku njëzit e një në vetër një për një ku edhe vetër që i bën i zhjeve një problemet me që ato. Në disa raste, në disa rëfana, ata që nuk është anë ki kanë që dohu, njën jo në përparësi me dikën që mundet një pasë në ato raste. Edhe tash, në qatë farë efektin i kam edhe si kam, në kemi dash me lujt një farë qka këshmë bërë nëse e këshmë pasë. Edhe, është dalë interesant, kur kemi menu për klipin, që të shtanë, së përdu me që me folë, është tamë me dalë datu me tim para pri pytjeve. Kur kemi menu për klipin, kemi menu në format ndryshme, e edhe ndesën të qëtë verzionin që tash që është. Për arsye se dhe ishe me prej ideve, prej perspektives në profesionën ndryshme qysh ata e këshin me kërku qatë farë milionë ose qatë farë idene e parës. Në realitet, kur flasim për këngë, vetëm së funde, kur kemi falë se lojtë, është në dëgju këngë Albanian, e që është një këngë e pak dekshme. Po më tukë që edhe kjo nga ka mungu, këtë që e keni cilë milion do tjetë e tjilë dhe pas shumë e shumë viteve do të shkuet njëjtë. Sepse kemi cilër kur bëhet fjallë për dashurinë, për ndëgjojmë, për ndëgjojmë, e për shuhet pakës. Jënë, njerëzit që punojnë muzikë, paka shumë dhe jënë dhe njerëzit që mire me gazetari, me pjesë në artuse, shubizu dhe to i din që janë dy lojët kongëve, zakonisht që buën, prodhuën, o me qef, o me planifikim, o pa, dhe në lojët që i ka një periud kohore shumë shkutër, një kloj që delë diçka që është shumë e gjatë dhe përbalën kohës. Parë nga asysh teknikave, kohës kërë është bërë ose sandi që është tinglën. Në atë kohë, dhe thët i përbalën kohës që gotë në tashë. E që përmene të Albanian është diçka që i ka përbalu kohës dhe që nuk është bërë në atë kuptimin që e të bojmë. është dalë diçka shumë spontane, kemi folë edhe herave tjera. është po ka nga e fundit në album, Vitamin E, ka që jemë albumi, sa që albumi është ku në shtypje, ka nga është bu. Edhe dhe është me ndalë shtypjen edhe me gjujtë poshtë, se dojnë ato që e në shtypë, edhe me ndonë së dhe kangën, edhe me ndryshu edhe në formatin në ndukën e albumin, është edhe një kangë të e. Dhe dhe në qaqë është bu diçka e fundit, edhe hajda pa dalë spoti, kangë tjera në kjo ngu në album, edhe nësi që dalë spotit është e ka marrë vetën Albanian. Albanian. Ta shumë edhe është interesant, shpesoj që netë, që ashtu qyshpe supozove. E kemi nga një kongë që quët viti 2020. Që e kemi bo, nëse se ka bëj, në shtabë me ka bu, 2007 ose ma herët, nuk jam i sigurët. Ka bu nga shumë, se dhe ta shumë, 7 albume edhe në këtë ditë që të po, qëra në pjesës të album është kërkong, edhe e
e kënojmë në atë rast, të vëllëm tema, viti 2020 që ka ka tash për momentin. Viti 2020 nuk është të dhe shumë darë për i 2016-ës, që tash dhe që kemi ofër. Rali është, më stonë 90% sa në vejën të njëta, që i kemi parashikuna, para, së të thënë, sa vjetë, rali a 10 vjetë, dhe tash edhe atë një 4-5 dhe një 15 vjetë, për para kemi parashiku. E flasim që na jemi për jetu tash në 2020-ën, edhe pëndodhë që kështë kështë që kemi supozu, thonë nga për tëmë është mati Kosova bo shtetë, edhe nuk u ka në shtetë, faktikisht të nëllën është bo para, para se më bo Kosova shtetë. Kështu që ka shumë sene, është një pikangve që më shtanuk është ecë në kuptimin e me ndëgju shumë jazi, për është një pikangve që ka kërë marrë dhe një po më bo klasimet qysh ka ndryshu sene për atë eshit dhe i tash. Dhe i kini parashiku mira. Dhe i tash për moment dhe i kime dhe 4 vjetë, 90% njënë. Unë qatoni parashiket dhe kështë të duvet me gjona pozitive. Dhe në 2030, të tim që si është me parashiku me zonat pozitive? Aty më në asaj ka dhe diçka ashtu që edhe së gjonat i qia nuk jam ndryshu për në është 15 vjetë diferencë. Po, po ajo është në farë porosije, në farë edhe në farë, realisht një farë mesajë që e, edhe në po, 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 realisht po, të duhet për ndryshu. U bo që keni punu me milionë, shumë shpesh vjen ajo që na edhe kur ju ardhi në fund, ndoshta ki thonë që na i punojmë shumë fesh, ndoshta janë të gatshme, kena edhe shumë projekte, ki thonë që deri në vitin 2016 na i kena të përfunduar, po ju të realizuar me videoklipe. A ka qenë kjo ka hash me punume, edhe sa so mund pje kohë gjithsej gjirimet, po gjojnë atilat gjithari bën i vet, është kjo ndërsa më i me thonë edhe për parësi. Në da. Lodhja dhe është ma letë kështë e ka e me ndikosh shpësi për me bo, edhe i ke shumë ma letë gjanat, është atë kemi së një spegjem që shka me ndohë dhe që pajtosh, nëse s'pajtosh me ta. E, ndrysh është kur... Edhe në si bu që kime bu që shpe të pak të. Po, veç është pak, pak shqizë, dhe mas për vete. Kjo që për përmenë është e sakë, kërë në herë në fundit kërë kom qenë këtu në rrasën e intervistës, kemi diskutu që kemi prodhu shumë kong, edhe kemi kong, dhe në kemi bu, fillimisht jemi marrë vesh në atë formule, në gjithdo të 4 muj, kemi me të shumë diqka të rej. Që ka shumë dalim, për asaj që para një vjetë i gjysë, nështë ta kemi bu një kong ose dy, maksimum e dy një lana vitit. Nësë në dy viteve, kështu që kemi pasë në alloj të ime një fatë pauze. Ta që jemi këthy një, një vjetë të qka të thot prej kohës kur këthy me Shqip Dance dhe kanë tjera me radhë. Kjo ka qenë radhës mas kongës me Sinanin me gjatë kohës të verës që shumë qënëshorë dhe ajo e mirë. Na... Pas dy bashkëpunimeve. Po, bashkëpunime, bashkëpunime, vendosë me bërë vetë. E për një farë presionin tjashtën kur bërë vetë, kur bërë vetë, që e u bu vetë me milion. Në fakt, kjo nuk është kam pjesë e tani vikingeve, dhe të razëm drejtë, dhe ka kam tjera që janë ala në pritje, po kjo duke kështu e momentit, të zakon është kur kryo dhe diçka, ose kërëm në një ide për një temë të caktume në në to zonë në emisionet e juja, ka për momentit që ka një në vjen ideja, ose në vjen aja. Ka një ariki pas për një herë. Edhe, në këtë rast kjo erdhi ideja e momentit, edhe na pëlqej edhe mendojmë që kjo i shkon mirë në bovec, është një pitë temave që na zakonisht jemi marrë me lloj temave të tilla. Është një tema, se më thonë fjalë, studia është bash konkrete, më thonë, është një tema populiste, se si s'le gjen veten, edhe është një temë edhe për perspektivës asaj të një falloj hajgarë, pak me specik, se edhe të, të tipit me ngu realitetin, e edhe vendosë në bo vetë, do më thonë është pjesë e kongëve që nuk ka qenë e planifikume. Murë ko, videoklipi, murë në ko, përshka këtë karakterë e vendoshme që i kena të rifa. Dhe rejtë gjithë, ta njëzit që në ka një mu, se nuk kem pas shansë ala nëse nuk kishëm pas njëfësi, kolegë, meqë, me arritë e profilet ndryshme, karakterë ndryshme që i ke pa në klip. Nëse ata nuk na kishin përkra e realisht edhe me në ndibu me gjetë një forma me u identifiku me ato profesionet që kemi dasht me bo me në klipit. Ka marrë kohë për shkak se përzajnë me nëse është marrë karakteri i zjarë fikset, ka marrë kohë
sepse atje dashme vendos një kohë, një periudhë caktuar me ore, me kërku realisht përqimin e tyre, pastaj me identifiku çka neve na duhet, me gjiru gjitha ato pjesë çka dashtë, çka kemi dashtë ta me bo, shu që nuk kemi mujtë që me atë gjysore, një orë, maksimum i dio me përfundu me një skenë dhe me dalë një skena tjetër. E qenë profesionit ndryshme? Dhe e shumë ndryshme. I kamionit. Jo bu në shumë i kamionit. A ki ditë dhe ma erën? Është hera parë që konë zitë kamion. Plus, një plus tjetër, pas kemë su diqka e gjatë gjyrimeve. Nuk kam, tash, leje për kamion në një ditë duke me pas ekstra, po në konë zitë hera parë dhe kam në ato pjesë ku nuk është që i konë bloku nga komunikacija diqka. E në pas problem se në deshke më koncentru në tekst edhe në rallë, se na fillu me edhe me hi në rallë, se nuk më shimë. Rallë është për me lujt një, nëse vezi do kërsi diçka, u deshke pak edhe me atëthru në atë kuptim. Edhe me vërcijel tekstin, kështu që edhe me vëzit kam jam për jetë parë. Lina një. Këtë falë kombinimi pak si i nga kërëm, po ka eci mirë edhe nuk ishtë në isani, ishtë një Një farë parë me prej s'nallë që ishë në përgjësi të nga nevolja Kërë një aty nalë që ishë ja kam njës me au besu dhe kam një nëzgjive për shkak se të kjerë të vogla i shojnë si makë madhë vogla dhe ka një farë një farë në dere ose një farë në burë e makë madhë të në atë pozicion Në matë më bajtë Po, sa e përket të gjirimeve të tjera, ka pas një shka e dim se atë sa e në tlosshme janë edhe që sharokje si në një shka në një moment dhe shta që ka zgjot shumë, nuk një mujt me bo, qufte kuzhina, një kuzhinjat të mirë Kuzhinjat të mirë në kom përretu shumë një qëto kohën ku kemi gjiruna për të kuzhinjere, të kuzhina në qanë të një me vendon basko të ofër Të ofër një Edhe U veshëm nga deroba, ato që tha mjetët e kuzhinë. Unë jam shumë, në thamë, marahi i kuzhinës, për edhe kuzhina e me nuk është nështë 5% sa janë ato mësit atje që i patëm na. Edhe paka shumë e di që është funksionan, nështë ta i këmë qyru e këto programet e kuzhinjerve, këto në gjithë mund kam përqy, ta është kam fillu dhe këto kontestet e garat e kuzhinjerve, e në interesantë, është një varë zanati që është i mirë. Unë e praktikoj, sa ta thashtë jam një varë maraglije, po një varë maraglije, po me disa, jo me krejt, ato se dikush, di ka shumë prej, në nguci, sa zakonisht, po thonë, më kuzhinjera atë në shta profesionet që me ndohë që jenë të femnave, pa në kardalimi, i po i mas piti mashku, ose për shumë për flok, fjoktar, ose për kuzhinjera, ose një shumë. Po, okej. Po delë anë e tjetër që mërë nuk ka një shoferë ose një qka e nëj profesionet pak matranë që mërë me qenë thamë. Shtu që mund për qenë kuzhinjere dhe shumë e përjetova mirë. Pak ato e interesantë shumë gjana me limona me këto kombinimet, po ma interesantë ka qenë kje kua kur jë marë me gjirimet e kamionit edhe në kaqika dhe aty. Po, edhe të uamërë. Vëllëmesht, me nëva që veç ufta fa e ka qiku se kërë me vazhdova me angër. Në qatë ditë kërë kom gjeru, realisht e një këthy për Zvicrës në një koncert atje. Atje, kur je pa gjonë, mos të 24 orë, e me këthy këtu se herët është shumë herët me ardhë në vëtërimi për Prishtinë, edhe me pa gjonë. Edhe kom gjeru dhe në ora 7 mami, pjesë të mija, dhe në qasë i gjenë, kështu që isha pa gjëmë dhe pa ushqemë. A i ka qikë nga do mirë, e këmë hangë këtë dherë në fundë. Me të falë, rëndësishme që ka dojë diçka e mirë dhe po pëllqejet, nuk po mungojnë asë likimet. Në fatë, në për 24 orë ka kaluar 100.000, e tash nuk jam shumë e sigurët, po ndo shta 400.000 ka pasë. Tash 400.000, po, 400.000 e diçka, po tash aja, Na nuk i kemi... Edhe pëse nuk është që jeni dëvën pas tyre gjërave, se që i shikojnë i këto e që i diskutojnë, e? Po, realisht me kam një shumë, pashë përthojnë feedback, ose informat këthyse, ose realisht komentet njëzve. Fashë të në fillem, prej moshave të nërëshme, që është shumë e mirë, edhe që prej nëstop komentin në Facebook, prej njëzve që jeni këthyjnë në atë idejnë e juj, në ato temat e juja, po më pëllqen, po më pëllqen, edhe... është në... Tash, dhe marrë këta parasyshe, jemi na, jemi është një tem interesante,
edhe nuk i kemi bërë qëllimisht ashtu me mëmëri, kuqë nuk ka në atë kuptimin asit që mëmëri, është njësë nëse e gjenë vetën, edhe i kanë 3 minuta të lira me ngu, është dikon që dikon e shetë dikon ose të e shetë vetë vetën aty, në ato fjallë ose në kuadrë tekstë. Përmendit edhe letre, a ke jari që ato një qenë probleme? Apo pare që kuadrë? Më shkrujt edhe një këshia aty, tha që ato që do bëhet me që ato nëzemje, se në para pa kështë thëmë, ja pagu nëzemjet, nëse veç që i kam 1 milion i pagu nëzemjet, edhe lirë edhe zhjetë një qenë probleme. Kjo është pa shumë, që e pjesë a fani e kësaj kongë, se tash në atë dhe në shta problemet letrit nuk me imi ditë, një a dy në shta me imi ditë, po që e problemet në gjashme me se cilin njeri që i ka në Prishtinë dhe që i ka në Kosovë, që që në diçka për problemeve, besoj që në qatë karakterin e kam në gjithë, e kësha zhjetë. Diçka për tyre. Kusha ka për zhjetjen e profesioneve të ndryshme, si që është duke vëzitur kamion, në pasaj tek pjesa e zjarfekëve, po atjetër është edhe kur jeni kuzhinjer, bokseri, po edhe bokseri. Ka pasë edhe, okej, sa përket listës, kemi identifiku, qka une, qka gjenti, cëla në ndërlidhet ma shumë me karakteret tona, e para, edhe i kemi listu, kemi pasë dikon 5-6 karakteret e se cili, ndër i saj me alë në ato matë përshtashme që neve nga kanë dukë, edhe... Që mi aftojnë për 3 minuta. Po, që mi aftojnë për 3 minuta. Po, realisht, ka pas halarë ma shumë, se sa këto që janë njënë paracitë. Ka pas karakteret nërshme, po që nga kanë dukë e mi aftushme, mos me dalë shumë, prej, edhe mos me pas shumë nga kjesë, dhe më skuti, kështu që e vendus, që qëto që ndalë temi për i matë mirave, e kime vendus në vita klip. Ka komente, përmendet edhe më herë nga gjeneratat ndryshme, që ka kona e jo më interesant? Apo janë gjitha kështu jemi mësumi ju po, vazhdojni me këtu kongë, apo dëshirojnë, sepse ju e keni treguar dhe keni pasë rezultat mirë dhe në balada, dhe në kongë tjere jam e ritmike, dhe në bashkëpunime, kështu që gjithanë shumë. Për komente për gjeneratës ma të vitër, komarë që e në qëllu me kontestin që është për momentin, me temën që për nga prejkë për momentin, se si slika që jetë me matër i të mira materiale. Në vëllëm për qasaj anë e ma shumë komarë komente, edhe tjetëra është që jemi këthy në ato temat që i kemi përdori, i kemi punu gjithmonë si grupë ma herë. Edhe po mungojnë. Po, edhe po mungojnë, është të vërtet. Po, kjo është... Së përdi, është nështë ta dinamika që ka shumë problem, edhe bon, edhe njëzit kanë qefë për një moment me nguve është një fjallë thjeshtë, edhe mos më ngarku shumë. Po, nuk është, kjo nuk është që është e mirë. Pej dinamikës e pej asaj nga kjesës shumë të marë, nuk është që shumë sarena i pranojnë të mira. Bëhet me zhjellë, fakti kjo me ditë me zhjellë, që për një moment nështë ta jam nga kumbo, për një moment kom qafë pak me hi, pak ma fellë në tema caktume. Dhe më në mëlesë që kjo është që ajë problemi i vojë, ose në ngesa temave të tila, përshkak se njerëzit kanë qafë ajtë mos nga kohën, të nga një të kam një temë, diçka që është pak ma e letë, pak ma e momentit, edhe të mështë jeti nga këm tema ma shpërda. Fatë këtësisht jemi edhe dëshmitojshë, kemi edhe shumë këmë që s'jelë dhe nuk ka ndo një mesaj. Kjo është, po të ndëgjëm këmë nga në qyshë në sekunda dhe pare, dirit e të fundit, ka që zërë një fjali do me thënëse dhe një fjali që realisht dita a ditës edhe na jemi me ta, nëse ju sët njësër pa tjetër. Tek kë bashkëpunim, qëllën tash më investini bërë një ajo, keni planifikuar diçka tjetër? Së fundi po flitet në një bashkëpunim tjetër me Kaltrina Selime. Qëfar dhe je, qëfar dhe këngë dhe bëhet? A e keni shtirë atë në këto tematika, apo dhe jetë krejt tjetër? Jo, faktik është ka me pas rësi për shumë sana. Nuk është nështë ta nuk është bëhë në Kosovë, po përgjësi jashtë është bëhë. Është kënga që është prodhu e Kaltrinës, është bëhë remake, që në kuptën. Njëta këngë është ri-dizajnu, ri-përpunu.
ma mirë, thonë, ripërpunu. Të tërë si e shëgjenë si Kongë nuk rapovat, po kënën. Okay. Unë nuk jam pjesë e Kongës, është i shëgjenë si dhe Katrina. Është një format komplet ndryshe prej Kongëve dhe si prafën si qyshe prej si njësit. Edhe është punu, më thonë, deri te faza e gjërimeve jënë përfundu. Së që tash po presim me një periud shumë të shpejt, edhe më lansu ajo. Është një kongë shumë e mirë. Nuk po... Para le angre të punë, një shka tjetër ma shumë. Personalisht është një kongë që pëlqej shumë për i kohës kur është punu. Edhe pa tjetër është mendu që në qëtë kohë, në qëtë periud kohore, për të lasin për qëto mujtë e nëntor, të thonë nëntor, duhet me u lansu. Kështu që pyetjeni së shpejti është një prej kogja i lezetshëm, besoj që kam e mjetë ma gjatë, si sa këto që jenë kështu për short time, ose për ju atë shkurta. Përveç me muzikë, që mire një prej sa vite, da shka herë, me qëfar tjetër një duke marrur? Mune, shumë sene, disa kështu të standarde me një orarë caktur, me një punë angazhim që e kom gjatë ditës, në një institucion, edhe tjera t'jenë angazhimet shtu shkurta që ndërlidhen me muzikën vrapë se prapë edhe me showbizin. Tash së fundmi e kemi një plan ose një projekt që kemi fillu për një emision. Është bu si të temi pilot projekti i parë ose emisioni i parë, pilot, me testu ufën e mështë me pasës si përshkanë. Jemi në negociata për me e transmitu në një televizion edhe përpresim tash me Madritën e Gjelbërt edhe me vazhdu me fillu. Në është ku me bo kolega tërë vëtërëj. Okej, ku dhe që të e muzikë... Në është a matë mirë për krejtëve, edhe pse muzika primare për juve. Në gjithme nuk e kemi lanë vetën anash edhe me aktivitetet tjera, ashtu që është diçka që nuk është që tash ashtu me në atë perspektivën e mburjes e diçka, po është dita e gjatë, njerëzit duhet me u marrë me diçka në kuptimin kur ka mundësi. Atëherë, nëse një periud kohore në këtë punën që unë jam tash në institucion, qëllimisht jam tash që 5 vjetë, kom dashtë pjesën e ditë, pjesën e paraditës më nxezit, pjesën dhe dhe një mes ditë, që kom pas qef me qenë aktiv. Se që e dhe një zakonisht njëzit që mirë me muzike ka një jetën e natës aktive, jetën e ditës dheri ka ora një asë mësë përvën më shirë. Në shumë e ndrytë, zërë e natën. Unë e mëse më ngiva me qatë jetë një farë forme. Edhe dësht me ndru pak sistemin, me u këfjell pak, me bioritëm pak me ndryshu, shto me u quherët, me shku një punë standartë, me pas një agjen ditës të aman që a kemë e ndodhë. Nuk është që është letë. Pile kjo po edhe nga kënë edhe të një angazhimet mija si në tjera sene, po edhe në familje nuk këmë shumë me najtë. Edhe tash kjo i qita veti së punë me emision edhe me profesionet gazetarit, po mëse që ka me jetës mirë, është një fanë formati pak ma ndryshë, nuk është në atë kuptimin që kemi nga me hullimtu, nga dojmë i kemi identifiku do tema që dojmë më marë edhe dojmë një farë pamje ndryshe me qitë në televizionë. Nuk është që dojmë diqka. A që kemi pamë në gejtë, dhe është ta duke editur që e të përgjithë shumë dhe fa televizionë, dhe është edhe kemi shku i këni pa gjendje në për edhe emisione duke i përsilë, më duke që kemi me të duke diqka pak më ndryshe. Fakt, pytjet, që një apë për i detaljeve që nështë ta mirë është me zbëlluë dhe me tregu që nuk do të dhjemë në nënstat në atë pytje përgjigje si gazeta, dhe thmonë, musafirëve do të jenë pytjet të po me direkt, ata i përgjigje në direkt kamerës, në formën që spjegojmë vetën. Përgjigje si ka ideja e emisionit, se këtë dhëmë klipit, emisionit është me të regu prej shumë angazhimeve të tëmve, në këtë rast artistave ndryshëm, njëzit që mire me artë bëzisis do t'jene veç muzikantat, edhe fushave ndryshme. Po, normal.
edhe kanë me spjegu qështë e kanë ata në stilin e vetë, qështë e kanë boni, nëse kanë boni kongë, qështë e menojnë ata, nëse boni vërëndari, qështë e boni ata. Domethënë, përgjithësi është mi me pa njerëzit qështë ata e menojnë ata që e boni, e planifikojnë, nëse se planifikojnë është e momentet, edhe qështë e rinë ma pas të saj punë që ata e boni, qështë i kujdesën nëse ata mirën me koncerte, qështë kujdesën për të personat e tëmve, që kanë hobi, qështë i kanë hobi të veta, e në interesant, diçka që njerëzit nështëta nuk kanë pas rast me... Mi zbudu ma herë. Të ndë një individ e pacaktuar. Unë përduroj suksese edhe në emision, urime që këmë këmë kolegë, përduroj shumë suksese dhe urej që këmë emision e pas i e gjatësia ashtu se ju e këmi planifiku, mirë po, duke më se lonë muziken asë një herë, dhe përse edhe si moderator përse që këmë ndi mirë, para përse dhe si dhe në tashme në tonë djesit, edhe të këmëtarëve, të moderatorëve, dhe zëherë të mirën me fusha, pak a shumë të njëta. Po, përfi se të njëta. Shtu që edhe me muzikë, do të vazhdosh, apo jo, do të mirësh me që, pa asë fëdhen halo njerë. Jo, faktikisht, me përmënej tash qka në njës tjetër, se është puna, angazhimet në institucion, është muzika, është edhe pak në videoklipet për neve dhe për tjerë që janë pjesë e kompanisë Blackfish. Angazhimi tjera vana Blackfishit, janë edhe që kjo angazhimi që sot bërë përmanëm me televizionin me emisionin, edhe të të me gjithë vetë punë në diçka. Të të me vizit. Pas edhe në ditë ma të tjera. E pas në diçka. Ma mirë është me ka një ngulfatën për punë dhe se sa ngulfatën për mos punë. Që që nëse të japin atëm stres, dje që je i ri, që do moshe je, që edhe 40-50 vjetë, je prap i ri, 30-20, je i ri në qatë moshën që ti jetë e jetu. Se aja s'kërjet kërë ma dhe ti duesh me dalë maksimumin që ti diçka me dalë një shaj. Edhe me metë si punë dhe jo t'ja. Kështu që pse më specializu zdo moment që ti e ki. Plot vullnetat, plot energjia. Falim dire shumë i lotë që gjithë e kosë t'jesh me ne pa tjetër urojmë suksese edhe me projektet e tjera, e di që keni të përgaditura shumë, shumë muzika tjera, shumë videoklipet gatshme. Keni t'gatshme. Kështë videoklipet, mos janë nesë një dhe ato me krysë, se më ndenjë vëtë problem. Jo, është formulja 3-4 mujë, që që s'kemi me shkel janë atjetër në është, ta këtë që është ashme, po që nuk është pe i grupët, është rezgjenci me kalqinën, shuot ma shkurë se sa, kjo që me thomë në 3-4 mujë, po është e kohë se në vëjshme për më vëshmë qatë periullë, që që për ndryshe kemi planifiku, kemi të radhës planet tjera, së përdaljemi, jemi tash të një vetë mirë në këtë farë punën që përbojmë. Qëka me i të tjetër është që mi falenderu njerëzit që neve në kanë përkra edhe të njës prej juve edhe që të tëtëve që e kanë gjithë të pak të një minut se përshërët atë një minut me në kushtu me ngu ose me në nëgjumë një një kërkes që na e këna po ose ata me në epsi shërbërën ose që ato forme tjetër pësëm që po, është pësëm që njerëzit duhet me dit edhe me komuniku me njerëzit tjerë. Si me njerëzit që ndëgjojmë direkt muzikën tane, ajo është sa një pashë dush me kriju si komunikim. Si me njerëzit rrëth të eje që të njëmojnë me zhvillu diçka, sepse vizh vetë më nësh njëherë 2-5-10 me qëllu po masa nejë. Po edhe me njerëzit tjerë që e në rrëth angazhime që si jenë profesionit njëjtë, po që nështëta dikun përmlirën të interesat përbashta që e merë një shilë për të me për biznesi dhe për diçka tjetër. Qëfar të lojë qoftë? Falim dhe të njerë, Milan. Falim dhe të bjuve. Më së doa që në jarritëm dhe tek minutat e fundit, me mua në studio ishte Milot Asanxheka nga grupi Etnon, në vijem po i lënon shoshlimin e videoklipe zyre më të rritë të tituluar Milion, po e ndjekim dhe më pastaj vijem pjesa e dyte top ligës, zhandri muzikës argëtuese, këngët e fundit nga artisë të tanë më të mirë një orë.